Pra për të marrë informacione të klasifikuara, jo se po synonin një destabilizim duke kolapsuar mënyrën e funksionimit të këtyre sistemeve, duke parë edhe sulme që bën në Maltëzi apo tentativës në Kosovë. Unë mendoj që sigurisht se fillimisht ato dëshirojnë dhe tentuan dhe do shpresoj që jo arritën të marrin informacione të ndjeshme të klasifikuara, më pas për që të përdorin këto lloj informacione për të arritur deri te destabilizimi i rajonit. Ju e dini që para prakesh në fushën e sigurisë bën veprime të tilla, sigurohen informacione dhe veprime të ndryshme të komunikimeve të ndryshme të strukturat sigurisë para se të veprohet në teren për të destabilizuar rajonin. Shërbimet e sekrete, shërbimet e sigurisë zakonisht parsore kanë informacione të rëndësishme, komunikimet e institucioneve të sigurisë mes tyre, për shembull ato rajonale dhe ndërkombëtare, dhe më pas në bazë të këtyre informacioneve dhe ata përgatitin aktivitetet të ndryshme për dhunë e cila mund të shfaqet me partner të tjerë të interesit në fushën në fjalë, e në rastin konkret për shembull si që është Serbia apo edhe Rusia të cilët në vazhdimësi kanë shprej interesimin e tyre për të organizuar veprimet të dhënshme në rajon. Po, 14 muaj ata kanë lundruar në sistemet tona dhe nuk i ka identifikuar as kush. Është kaq e vështirë apo vëmendja nuk ka qenë aq e madhe tek mbrojtja e këtyre sistemeve apo kontrolli i tyre nga ana autoriteteve? Unë më mirë dhe të kisha thënë se sa të përgatitur kanë qenë ky grup sulmues dhe neve kemi arritur t'i kapëm vetëm në momentin kur ato janë larguar. Do thotë janë ka qenë shumë të përgatitur. Kujtoj që kjo është një alarm serioz se neve vërtet duhet të investojmë në sistemet e sigurisë, përkatëse sigurisht kibernetike, vetëm 14 orë ata të kishin lumdruar në sistemet tona të sigurisë kibernetike është shumë se në mësë flasme 14 muaj. Do thot, për dykon mbi një vetë ato kanë pasë në dorë të gjitha veprimet kibernetike të cilat mund të na dërgojnë të armën në çështje të senzitive apo komplekse, nga se tani për tani ne nuk dimi se çfarë ata mund të posedojnë, qëllimin real të posedimit të informacionet të tila dhe çfarë do të ndonë në të armën.